Ke qenë shpesh në faqet e para të medjave roz. Personalisht ju ka bezdisur ky fakt? Ka ndikuar në karrierën tuaj? Më ka bezdis shumë. Në fakt nuk kam dashur asnjëherë lidhjen që kam pasur. Nuk kam dashur asnjëherë që të bëj publike, mirë po ishte situatë deshës do të dilte, sepse Shqipëria, Kosova, gjithsesi të vogla jemi edhe mirë në regionat, edhe u bë publike. Mirë, edhe më kam bezdis, më të vërtetë më kam bezdis. Normal, së është në rregull kur një futbolist ta kupton del gjithmonë në portale jo për tema futbolistike profesionale, por për jetën private. Duke parë edhe situatat e fundit, aktualisht jeni në lidhje apo single? Momentalisht jam, domethënë nga lidhja e fundit që kam pas, jam single, nuk jam lidhur. As nuk duhet lidhem, duhet shikoj një herë veten time dhe karrierën, pastaj ajo është shumë spontane, zë do të vini lidhje, do të vini shumë spontanisht.